Krejt kjo po ndodh për shkak të tekeve, lëvizjesve të vendosje për ta mbajtur shtetin peng për shkak të një njeriu. Është absolutisht e pakuptueshme që edhe herën e 7 vim këtu me mandatin qytetar për t'i dhënë vendit institucionet e reja që burojnë nga verdikti i qytetarëve në zgjedhjet e nënshkurtit, por insistimi arbitrar i vetëvendosjes për Albulena Haxhiun po e pamundson që të lëvizim nga ky pozicion. Demokracia është verdikti i shumicës. Nëse këta nuk e kanë shumicën parlamentare, s'mund ta imponojnë vullnetin e tyre me zot. Andaj edhe sot, ftesa ime është e njëjtë siç ka qenë ditën e parë. Ndrojeni kandidatën, kërkoni një kandidat që merr besimin e shumicës së parlamentit, sepse përndryshe vërtet është e papranueshme, është edhe e turpshme dhe mbi gjitha është dëmtuese për vendin tonë. Qytetarët presin prej neve që ne t'i kryjmë detyrat cilat na i kanë ngarkuar si deputet, që të punojmë për temat që ju interesojnë atyre, për interesin e vendit tonë. Dhe jo të vim këtu çdo 2 ditë të dëgjojmë të njëjtën fjali nga përfaqësuesit e vetëvendosjes, dojmë me bë me zor Albulena Haxhiun kryetare të kuvendit. Nuk ka lënë Albulena Haxhiu, i kanë edhe 47 opsione tjera. Prap besoj që rruga e vetme drejt zhbllokimit është që ata të tërhiqen nga ky mentalitet bllokues dhe të vinë me propozime tjera. Faleminderit nëse ka ndonjë pyetje. E kam thonë secilën konferencë, nuk më takon mu me o propozu kandidat, sepse propozimin duhet me bo lëvizja vetëvendosje. Po nuk mund në 7 herë me provu me të njëjtin njeri, i cili s'ka më shumë se 57 vota, dhe me arë prap një të martën këtu, tashmë një muj ma shumë se sa që kanë kalu certifikimin rezultateve, dhe me thonë prap e kemi kandidatën njëjtë. Nuk mbat shteti peng për një njeri. Kush do qoftë ajo se ajo? Por një kandidat tjetër, unë ju kam thonë edhe ma herët, tashmë ka kandidat që e kanë shumicën, sepse kolegë nga opozita tashmë e kanë shpreh vullnetin me i votu spaku 2 kandidatët tjera të vetëvendosjes. Pse duhet me met peng kuvendi, pse duhet me met peng institucionet, pse duhet me met peng shteti, sepse këta janë tek me propozu një kandidatit që s'ka vota, kur i kanë spaku 2 që i kanë vota tashmë. Unë sa po e thash që kjo është mungesë totale e përgjegjësisë. Qytetarët na kanë votuar me ardhmë me fol për temat që interesojnë atyre. Për shembull, unë shumë kisha pas dëshirë që ne me pas kalu sa më shpejt me dal në hapat e zgjedhjes së qeverisë, sepse qeveria aktuale s'ka legjitimitet. Ne sot jemi pa institucione, kuvendi është i pakonstituuar, qeveria s'ka legjitimitet. Në anën tjetër ka veprime të institucioneve siç ka qenë rasti ZRE-s, veprime arbitrare të paligjshme kundër interesit qytetar. Në vend se më mbledh na këtu sot si deputet me kuvend konstituum, edhe me inicu procedurën e shkarkimit të azon të anëtarëve të bordit ZRE-s, ne vim këtu e dëgjojmë 30 sekonda e kem Albulena Haxhiun edhe e bllokojmë seancën. Por dha. Shikoni, këtu ka një radhë kushtetuese. Ai që është i pari që duhet me provu është partia që ka dalë para në zgjedhje. Pra lëvizja vetëvendosje, ne gjithmonë kemi thonë, ja u dhoj mundësinë se ja ka dhënë qytetarit mundësinë me provu. Ne po e shohim qartë, ata numra s'kan. Bllokada këtu më shumë se sa për Albulena Haxhiun është për Albin Kurtin, sepse Albin Kurti s'po mundet me u bë kryeminist. Dhe duke të mos dashur me u blloku te emri i tij, normal që sakrifikon Albulena Haxhiun. Po duke bë këtë sakrificë në thojza, ajo duke e sakrifiku krejt shtetin edhe qytetarët e Kosovës, të cilët na kalon të gjithëve bashkë pa institucione legjitime. Edhe një pyetje orna. Përgjegjësia është e të parit. Nuk mundi me kërku përgjegjësinë për një deputetin në fund atje ose në mes s'është me rëndësi, kur këta deputet e rani partë mesit kanë ngul kom që s'dojnë me zhblloku situatën sepse janë tek që veç Albulenën dojnë me bo. Pra, përgjegjësia është e tyne.
nuk ka nevojë për takimin këtë fazë, veç duhet me ndryshu kandidatin. Duhet me ndryshu kandidatën. Unë po e përsëris, SPOK-u 2 emra i din që i kalojnë, SPOK-u 2 mund t'jenë edhe tjerë, mund t'ketë edhe burra përveç gra, që mundin me marrë ma shumë se 61 vota. Pse është ky një sistem me bloku? Po, është e qartë, s'ka vota për Albin Kurtin kryeministër para gjithash, dhe kjo është arsyeja që ai po e mon peng. Por dhe. Që nuk është kërkuar nga partitë politike një takim me u konsultu edhe me këtë për një zgjidhje të mundshme. Besoj që edhe partia ma keni bo këtë pyetje, nuk na takon neve me i thonë presidentës çka me bo. Ajo ka mandatin e vetë kushtetues. Unë nuk du me interpretu që ka apo s'ka kompetencë këtë çështje. Ajo ka kry punën e vetë, e ka ftu seancën. Pastaj kryesuesi ka kërku një këshill, ajo e ka dhonë. Nuk më takon mu me tregu presidentës çka me bo, por e di që sot kanë kalu një muj pe certifikimit rezultateve dhe vërtet është turp me majt venin blokum pse në tek për një emën të veçantë. Është rrezik që kuvendi Kosovës vijë në duart e Albin Haxhiut, apo opozita ose ish partitë opozitare, si temi potentojnë fshehje masë blokade, që mos shikoni, kjo është ma shumë temë për analista në studio, pse s'pe bën kjo ato këto. Na kemi përgjithësi partijake dhe politike dhe qytetare. Vendimet tona janë vendime që merren pas diskutimeve që ne i kemi në organet tona drejtuese. E kemi shpreh qartë që nga dita e parë. Nuk e votojmë Albin Haxhiun. Nuk mund të bëjmë veprime taktizuese për këtë çështje. Nuk mundemi. Edhe një pyetje se vërtet Po. Çështja e zgjedhjeve nuk është çështje e dëshirës e para punës. Ne sapo i kemi përfunduar zgjedhjet. Ato zgjedhje kanë prodhuar një rezultat. Ai rezultat tregon që shumica e qytetarëve kanë votuar për një qeveri të re, sepse qeveria që kaloi nuk e ka marrë shumica. Por nëse vazhdon kjo blokadë, është shumë më mirë me shku në zgjedhje. Dhe unë tashmë kam diskutuar për këtë çështje. Kam propozuar para një periudhe dhe datën e mundshme. Dhe unë besoj që nëse vërtet lëvizja vendosje s'dëshiron me dalë prej blokadës, atëherë më mirë është me shku në zgjedhje. Ja, unë mendoj që kush, sikur të ishin sinqert, dhe nëse vërtet s'dëshirojnë me ndryshu, dojnë me lanë peng shtetin për shkak të zojës Haxhiu, mirë kësh me qenë, me mbledh dhe me thonë, okay, kur po shkojmë zgjedhje? Sepse edhe për me mbrinë zgjedhje duhet një procedurë kushtetuese, duhet me pas një diskutim, duhet me pas një proces. Pra, nëse kjo është vërtet zgjidhja e vetme mundshme, Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme qysh sot me diskutu për një rrugë të tillë dhe me u dakordu për një datë e cila është sa më shpejt që tjetë e mundur. Faleminderit shumë.